vetë trajneri ka zgjedhur një asistent i cili do është konfirmuar që do jetë asistent, por do bëj prezantimin e tij ditën e hënë në Shqipëri. Do jetë dhe drejtori i ekipeve kombëtare siç ishte tradicion? Jo, do ketë vetëm detyrën e asistentit të ekipeve të Debjazit, ndërsa drejtori i ekipeve kombëtare momentalisht do të mbulohet nga sekretari i përgjithshëm Zoti Shulku dhe jemi në kërkim të një personaliteti tjetër për atë post.